Sa për këtë ngjarje të rëndë është shkriri gjithë strukturat e komisariatit të fushkrujës, po ashtu u shkarkua ministri i brëndshëm, por është blokuar dhe gororja për momentin, pas inspektimit të policisë së shtetit dhe AKBN-s, pritet që prokuroria e Tiranës të hetojë dhe të vendosë prokuroren. Cili është apeli juaj i fundit për shtetin shqiptar dhe çfarë kërkoni? Ti thoni drejt për drejt. Unë, shteti shqiptar, nuk e kam kërku, jenë rrath parë ligjërisht si shtetas shqiptar mu, shteti shqiptar më ka më bëgj të më mbroj. Nuk më ka afru asë mbrojtje, asë ligjërisht, asë moralisht. Kërkej mbrojtje, kërkej nga shdo anë, mi fjallë mbrojtje, ndash ligjërisht, ndash moralisht. Edhe nuk jam i knajsh për ato shkarkimet që ka bon. Se ka hek një kriminel, ka fut një pot kriminel, që ka pon në postën në policis fushkrues kam mullu vidjet. Bashta u lanë bala, që ne i dim shumë mirë, se kemi shumë dhëna, edhe kemi shumë njëri me ato oficerin e policisë që ka qenë aty, ka qenë një burë zëtni, ka qenë një profesionist shumë i mirë. Po këtu, po luftove mafjen, shtetit, dhvje me pistolet ke goga, nuk të lenë të bësh punën. A i ka qenë për këtë venë, të shkoj të amorë, nga tje ku ashtë të abire të ke puna, mështë heki të ullë, mështë, ato e në sipun e të njëjes me kapakun e të dy bashkë. E kuptoj, apeli juaj për këtë ngjarje tuaj aktuale, çfarë kërkoni përveç se mbrojtjes, doni që gurorja të mbyllet përfundimisht, apo të jetë letë, të vazhdon të jetë pezull, prokuroria do hetoj, se mos shtyhet si shtyhet gjithmonë, çfarë kërkoni? Për mendimin tim, shteti shqiptar do të mbyllet gurorja fare, se mund shkatra, ose të na shpërngullin e këtu, edhe jemi dakord të hapi prap gurorjen. Po hapi prap gurorjen, prap ka vrasje. Se s'kam ku shkoj, nuk kam ku shkoj, vlasë mund ka shenë, nga ka shenë shpijat, një vëqë mu, nuk flasë vëdë mun, po flasin të në banorët, kemi të njëtin halë, pa vashqi se mund kam një halë matë madhë, që mund kanë rafë, po janë kretë me të njëtin problem, u i sielë si që ashtë me fshati provizore përmbat nga 5.700-800 banorë, në tënë këtë u i pijënë, a i nitrat që binë shinat më gjatë vjeshtës, ku të shkuj, a do të vjerit bjerin burim. Ka përdu helmu fshati, thuj Edi Rama, ku ke për shku? Ka hek i kriminel, këfuti një kriminel. Po me të njëta gjana që ka mjëllë qeshtje dhe gjana taj. Zoti Murat, një, jo, në sida? Po, të dëgjoj, Igdi. Ky ishte dhe apeli i antarëve të familjes Maja, saj përket në gjarës së rënd, ato kërkon që të mbyllet përfundimisht gurorja dhe si pas tyre deklaratet e administratorit të gurorës janë të pavërteta dhe ne disponojmë prova dhe fakte të reja nga këto banor, nga antarët e fisit Maja, rreth në gjarës dhe presioneve që janë barë edhe më parë para se të dhënoshin nga fisi Rraja dy antarët e fisit Maja, Jashar dhe Bilbil Maja. Po, Igli, pak prezentim të asaj që ne do të ndjekim në edicionet tona informative apo më vonë, pra video dhe prova që disponon dhe që News 24 do t'i përcjell. Shkurtimisht, lutem. Një formë prezentuese të asaj që do të ndjek publiku. Është një video ku antarët të fisit Maja kanë shkuar të protestojnë në komisariatin e fushkrujes dhe aty është bërë presion që të mos protestojnë, kanë shkuar të protestojnë pasi kanë bërë shumë kallëzime, denoncime prokurorën, përveç se nuk kanë marrë të drejtën e tyre dhe nuk janë mbrojtur nga policia, janë bërë presion dhe këto kanë shkuar të protestojnë rreth orës 21:30 minuta para ngjarjes, në rreth datës 3 apo 4 maj, kanë protestuar në komisariatin e fushkrujes dhe aty është bërë presion nga oficerët e policisë dhe agjencia e mbikëqyrjes policore duhet të nisë hetim për këtë rast pasi oficerët e policisë kanë shkelur ligjin dhe përveç se nuk kanë bërë detyrën, kanë kërcënuar dhe i kanë bërë presion antarëve të familjes Maja, po ashtu të fisit Maja, po ashtu edhe administratori i gurorës, Alfred Karaj, kemi një mesazh ku i bën presion një ditë para ngjarjes së rënd shtetësit Andi Maja dhe Ahmet Maja duke i kërcënuar këto të fundit edhe me policinë e shtetit. Faleminderit Igli për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Borizana, për tretën ditë ndodhet Igli Çelmeta.